Përshëndetje. Vendim i mirë, i mirë pritur, apo me rezerva? E merë një këta? Jo, kjo është një vendim i papritur, dhe thëja, për faktin se nuk e kemi mendu absolutisht që një rritje tjilë që është nënçmuese dhe degriduese për shërbys civil do të vije në këtë moment nga ana e qeverisë Republikës Kosovës. Pse? Për arsye se të duke marrë parasysh faktin e inflacionit të cili ka ndodhur, gjendjen e rënduar ekonomike, çmimin enorme dhe të bëhet një kalkulim i tillë, është sinqerisht është pa kuptim, është një tendencë nga ana e qeverisë që ta bëjë jo atraktiv shërbimin publik në përgjithësi në Kosovë, por që ka mlen të dyshoj është për arsye se kjo rritje në realitet propozohet, kjo forme rritjes propozohet nga në qeverisë në kundështim me ligjin mbi pagat në sektorin publik, dhe them drejtën kjo është për të habitur. Ndërkohë, sa keni pritur ju, se cila ka qenë pritshmëritë juaja, ndonë se thajtë është e papritur, i papritur se vendim, në mendin tuaj, nëse do të kishte një rritje pra të pritur, sa keni menduar se mund tjetë ajo rritje? Po ne edhe publikisht që kemi bërë të qartë, po për mes shkresa që e kemi dërguar Qeverisë Republikës Kosovës, i kemi bërë të qartë që një vlerë koeficienti pej 35% e vlerës aktuale kishte me qenë një rritje cilë ne i farformës e formën tjetër ka qenë e pranushme për shërbimin civil në Republikën Kosovës. Kjo për faktin sepse po thuaj se mbi 22% është inflacioni, e mos flasim për çmimet e tjera të cilat dita ditës vetëm shkojnë duke u rritur. Prandaj mund të konstatojmë që është e papërballueshme gjendja ekonomike me këto paga minimale. Por të them të drejtën, rritja e cila ndodhi para ca kohësh në raport me pensionistët e Republikës Kosovës me ka bërë të mos shpresoj dhe me ka bërë të dyshoj që nuk do të ketë një rritje qëfare ne kemi propozu dhe qëfare kanë mendu shërbys civil, të morë për asyrsh se kjo qeveri në vazhdimësi e ka promovu fukarallakin dhe skamjen, sepse në duke që në mendësinë e tyre në qose do promovohet kjo filozofi, do kemi në një farforme një farloj qetësie apo një farloj situate ku qytetarët do shohin mundësin apo alternativa tjera që të ikin nga Republika Kosovës, epse jo dhe shërbjus civil që thëmë të drejten një numër i konsiderushum i profesioneve inxinjerike tani ma vetëm janë duke lëshuar vendet e punës. Po thoni që është pak rrëth 20% rritja, du të gashni? Po, kjo nuk është rritje, unë thash rritje për 20% ka qenë në raport, do më thonë ka ndo të penzionerët. Kjo nuk është rritje, në basë një kalkulimi qara kom ba rritja për 0.5 fillim vitja dhe 0.5 në 6 mëjorëshin, po të allogaresh diku është 14.5%, po ju 20%, dhe kjo rritje është absolutisht e pabranushme. Dhe para me ndëne, ju mund të thënë në përqindja, po qeveria mund të dalë në për media dhe të proklamoj me përqindje me shifra të ndryshme, por shërbysit civil, punëtorët Republikës Kosovës, mësuesit, zjafiksit, policit, mjekot, infermierit, të gjithë gardionet, aty në ju interesën sa marin pagën kur shkojnë në fund të muajt. Dhe të them të drejtën, kjo rritja është në nëshmuse dhe e papranushme, absolutisht e papranushme për shërbimin civil. Pra, po thoni që nuk duhet merret për bazë paga bazë bruto për neto. Ideja ishte neto, apo? Jo, absolutisht, për arsye sepse paga është ajo cila merret dhe me të cilin shërbehet dhe i arrin qëllimet e të mira materiale për familjen se cili i punësuar. Këtu kemi 44 plus 44, po thamë edhe një herë, kjo është një manover që unë e dyshoj që kjo qeveri ka për qëllim ti fuz duart në ligjin e pagave, për arsye sepse ligji pagave tek neni nanti ligjit e pagave sektorin publik është shumë i qartë, bëhet çdo fund viti me miratimin e ligjit për buxhet
përcaktohet edhe vlera koeficientit. Kjo qeveri, sipas informatës që kemi, do lej vlerën e koeficientit, kështu si që është 110, por do të leviz vetëm koeficientin. Por në nenin 6 të ligjit mbi pagat e zyrtare publik, vlera, apo më mirë them, koeficienti është i përcaktuar nga 2 deri në 18, dhe ai është i normuar me ligj. Në momentin kur qeveria thot që duhet të arrisim koeficientin dhe jo vlerën e koeficientit, i bie që paraprakisht duhet të bëhet amandamentimi i ligjit të pagave që të mund të realizohet kjo që është propozuar nga ana e qeverisë. Në të kundër nuk ka mundësi. E qartë, por nëse dëgjon për shembull kryeministri ose ministri i financave ose ndonjë zyrtari vendosës këtë intervistë që po bëjmë tani me juve, a mund thonë ata se si është të mundur që sindikatët pra të mos e përkrahin, mos e mirë presin një rritje të paga prej 110 eurove. Ndonë se kjo pra u tha se do të bëtë në dy, si teme në dy periuda, jo me njëherë 110 euro, po njëherë 55, pas taj edhe në gjysmë të verës edhe njëherë 55. Shë që këtu është ka këshpërdorë dhe këtë kuptohet të roli sindikatave. Ne përqojmë kërkesat dhe shqesimet e antarësis tonë. Dhe ne në basë të matjeve që i kemi, në basë të shqetsime dhe kërkesave, të cilat derivojnë nga bazën, nga antarësia jonë, po nga shërbimi civil të cilin e përfajsoj, kjo pagë dhe kjo forme e të rritut një të pagës është e papranushme, apo më mirë them e pa mjaftushme. Pra ndaj ne nuk mund të themi... A më mirë pak, apo heqë, zote Gashi? A më mirë pak, nëse mund këtë durët pak 110 euro, apo heqë? Jo, kjo pytje vlen kur dikush mund të logares nga poga dhe nga gjepi vetë. Ne jemi shtetë demokratikë, shtetë që funksionojnë bi bazin e ligjit dhe nuk ka të drejta, s'kush thuhet ma mirë pak ose heqë. Atë ma mirë pak e heqë vetëm kur të shetë kryeministri Livadën që e ka lo baba, atër ka të drejtë në porët e Livadët babes vendosë si të dëjë. Në kunder tenë, këtu funksionojnë demokracia, këtu funksionon pluralizmi dhe vet ligjet të cilet janë miratuar nga Parlamenti i Kosovës e obligojnë qeverinë e Kosovës. Nuk e tham kryeministrin, por qeverinë e Republikës Kosovës, këton dhe e thonë që do të vijë pas, që të respektoj ligjin. Dhe ligje është shumë i qashë, do fund viti me miratimin e ligjit të bugjetit është e obliguar që të bëjë rritjen dhe përcaktimin e rritë të vlerës e koeficientit. Kjo është obligim ligjor, nuk është vullnet i individit. Tonë du të akoptojmë sepse në qovë se futemi që të mbetet në diskrecion dhe në vullnet e individit, atër ne jemi ka shkojmi drejt anarkis ku individi është ligji, ku individi është shteti dhe individi apo qeveria është vetë zoti që këtë nuk do të dëshëroja të apretoj si shoshni asi popull. E qartë, do të gashi falendroj shumë për këta inkuadrim sonë të redizionin special. Respekt ishte kënesi. Natën e mirë. Ndërkohë, këtë vendin e qeverisë, tani do të diskutojmë këtu në studio me Berat Rukiqin nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Rukiqi, mirë se erdhe në studion e Sport Special. Mirë se u gjejmë, mirëmbrëma. Keni reaguar